no fundo mais, caramba. Vetëm doktor të lutem do doja një detajim të kri, se si është krijuar organet e koka shtyllatorizuar. Normalisht këtë fazë është në nëndaj këtë 23 anë, në të bëjmë e këmë orë fëllë e qike. Si të në po duhet në pas një termin për një orë, saktojmë një ditë tjetër për e këmë orë fëllë e qike. Që është me detajuar? Po, shtu është, ka një orë shumë kohë. Dhe shohëm gjithë, pas kohë. Gjënin? Gjënia është shumë. Shparin, qikë djarë? Djarë. Ta e presim gotë, po edhe të shumë për tjetë është në risë për një.